paktën 40 të vdekur dhe 10 të tjerë të plagosur është bilanci i një sulmi me raketat kryer gjatë natës nga ushtria izraelite në Rafah. Raketat goditën një kamp në lagjen Tal al-Sultan, rreth 2 kilometra në veri perëndim të qendrës së qytetit. Ushtria izraelite tha se në shenjestër ishin dy komandantë të zonës të Hamasit, të cilët u ekzekutuan. Ndërsa zyrtarët e shëndetësisë në rripin e Gazës thanë se viktimat janë të strehuar në këtë kamp nga zona të tjera të vendit, ndër të cilët edhe gra e fëmijë. Sulmi mund konsiderohet si një hakmarrje e Izraelit për goditjet me raketa më herët gjatë dielës të Hamasit ndaj Tel Avivit. Ky sulm që shkaktoi vetëm dëme materiale ishte i pari me raketa me rrezet gjatë veprimi i kryer nga Hamas ndaj Izraelit që prej janarit. Me sulmin e kësaj të diele, Izraeli injoroi vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, ku i kërkoi Izraelit të ndalte sulmin në Rafah. Parambledhjes së ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian, kryediplomati Josep Borrell i kërkoi sërish Izraelit të respektojë vendimet e gjykatave ndërkombëtare.